Vreau să scad eu. Am mai pur, am. Mă strătui că-l cu... Așa e imia eu, mă s-ma merg. Haide, măi, tu lene her lavanderin. Ba, e să-t vion. Atât dacă am doar unul atât. E di problemă. Mă strătui că-l cu njerëz dhe tjerë, pëse s'flet, pëse s'mbrën, pëse s'a shumë, mă se bëj. Ku shi ka thënë? Ndje që i the Albit atje, se ndje të keqaj. Albit? Qërë i ka shumë? A ishim ndje në dhomë që i the mund kishe folë. Jo, po i takon te mua atë ja, shefor, po ja, të treguar. Dëgjote se kam ti, mendimi ti duhet të treguar në atë moment. Po pse s'mo ndigjon një herë më vetën deri? Mendimi, unë të kërkoj ndim, po ti je shumë mirë që unë jam uragan. Tani edhe një herë. Mos ja kërko, kur ta ndjej le ta bëj. Shikoj, ti nuk e kupton. Është më keq. Ke shumë gabim. Po më dëgjoj më se ja bjat shumë si detyrim atij dhe. Ore ti tani çaj e duke thon se s'po të kuptoj. Po po të them që mos e bëj, s'është më mirë për ty. Po s'ka gjë më se e bën atë bisedë me ta. A i e kuptoj në qasë sensi, unë e thash. Për qasë sensi? Në qasë sensi që ne jemi të gjithë bashkë, kur është e nevojshme, se dhe duhet flasë. Sa mirë, flisni vetëm për të goditur, pëse s'toni edhe të vërtetat, po thoni vetëm rrenat. E di. Pëse s'tuat edhe e vërtetat. Po lere ta bëj tjetëri kur e ndjenë dhe pa ndjenë, mos e kërko se nuk të bënë mirë. Ka që të dhe shumë e thamë. Në përgjithsi, se mor eras të shi. Në përgjithsi nuk të bënë mirë. Po jo mos unë e di unë kur futem. Ka njerëz të rritur, ka dhe njerëz që janë duke u rritur. Po lera se s'u mos e thuaj atë. Po janë duke u rritur. Ti s'ke nevojë për asnjë. Krahasimisht me moshën dhe me eksperiencën, seriozisht e di. Jo ti s'ke nevojë tash për asnjë. Ti s'ke nevojë. Po kur ta ndjej është më mirë për ty. Është më mirë, është më organike. Po kuptoj marrëdhënien që kam. Marrëdhënien që kam do të zbuloj atë s'ke punë. Edhe mos ti të grumbullosh shumë. Sa më pak aq më mirë. Po çu do të bëj? Po këtë. Ëh? Po jam më mirë. Po s'u shumë. Pak. Hiç. Po je të votave. Jo, po ta them domo. Hala, ju zgjidhni. Shko flajtesh. Ma jep atë, ma jep. Jo, prita ma. O, dish pik tani se të sillu. Jo, jo, ma jep, ma jep tash. Jo, ma jep. Po jo, ma jep se s'kam. Ma falë më burr, mos jep. Ta falam një pik. Mor cigaret e mia, mor cigaret. Po, ta